edhe nusja u kanë ndrru, kështu që një Duart Rokitja për fustanin e dytë nusës. Për me lujt lojen që e kena bashk, i kësha lut me inimu me i dadhë dytë. Se t'u i vesti këma, mashallah, mashallah. Kështë e thami dohem. Jo, jo, këta me sotën e kanë kry, s'ka mu da, derin primarjen e fundit, apo? Për me na këthy përgjigjet nuk pjo mënojna me foljë. Përgjigjet, dhe që kësha lutë për pak se ciju lutë na. Fajnderet. Përgjigjet e juja i kësha kërku nësë është përgjigja që e bën një ves burri, e që në këpucën e burrit. Për ndrysh e që në këpucën donde. Pyetja e parë është, kush tha i parët të dua? Jo, jo, s'ki nevoj me këshu, s'ki nevoj me këshu. Okej. Kush e dha puthjen e parë? Kush është pak më i ndihshëm kështu? Një Duart Rokitje për nusën. Për shembull, cili prej juve dyve jeni pak më romantik? Diçka s'po mdilni me përgjigje. Nale. Okej. E qëta zhe që pak të runa qëto. Cili është ma gjeles për juve dyve? Cili bëhet pak ma shumë nervaz dhe ma shpejt qëto. Qëpëshirë, Larimi. Mje fandesh. Zotit një modë. Cili bërtet ma shumë? Një Duart Rokitje për bendin e mrekullueshëm. Bravo, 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 bravo. Një pyetje shumë serioze. Cili harxhon i parë ma shumë? Na shta e gjenë edhe një punë dytë. Inshalla. Okej, e shetë BMW-në, kush tha? Okej. Ka babën e fort. Cili është pak ma shumë lafazan? Cili për juve dyve lypë ma shumë medalje? A u gjatë ataj një mirë. Okej. Me qenë se sonte për martoheni, prej nesër, cili kam i bo punë të shpisë? Një Duart Rokitje për yllin këtë rasë. Bravo! Me qenë se sot për martoheni, cili prej juve kam e mshelë snepi një parë? Okej, në regull. Cili prej juve dyve do një vjerrin ma shumë? Bravo, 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 bravo. Okej. Pytja e fundit, me qenë se kem edhe një loj tjetër pastaj. Cili prej juve dyve po insiston ma shpejt mu bo prind. Bravo! Nëse fëmijën e pare dëni me pas vajzë, dhe ngretin këpucën e gruz. Nëse djallë, këpucën e mashkullit. Fëmija i pare që a këshit pas qef? Artë. Bravo, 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 një Duart Rokitje shumë të madhe. A e ti sa shumë të dua, A e din Mirosh, e vazhdoj ma vun, vazhdoj granet.